Partia Demokratike ka denoncuar abuzimet e kryebashkiakëve socialist me taksat e qytetarëve në bashkitë e vendit. Nga Selia Blu, deputeti Albana Vokshi akuzoi kreun e bashkisë së Vau të Dejes, Mark Babani dhe Agron Cekën, administratorin e ndërkomunales Bushat, kompani shtetërore që ka në pronësi lënd fillin e Bushatit, për dëmin e shkaktuar prej 685 milion lek, si dhe kërkoi nisjen e hetimeve për këto shkelje. Mark Babani kalon 100 milion lek nga parat e taksa paguese të Vau të Dejës për një detyrim që nuk ekziston. E gjitha pra nuk është gjë tjetër, vetëse një skem e palishme me qëllim vjedhje në 685 milion lekve të qytetarëve të Vau të Dejës. Duhet të fillojnë me njëherë hetimin e shkeljeve të kryera nga administratori ndërkomunales Bushat Sh.A., shtetasi Agron Ceka dhe kryetari i bashkisë Vau i Dejës, shtetasi Mark Babani. Edhe sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike Ivi Kaso denoncoi shkeljet e kryera nga bashkia Fusharës për dy tendera. Në një auditim të bërë nga kontrolli i lartë i shtetit në bashkinë Fusharës në vitin 2019, me objekt aktivitetin për gjatë vitit 2017, dhe për përputhshmërinë e prokurimeve me të ardhurat për periudhën 2017-2018, ka gjetur disa shkelje. Dy më kryesoret janë një tender për rikonstruksionin e shkollës i Ballës dhe rikonstruksionin e shkollës mesme në qytetin e Fusharzit. Shkeljet evidentuar nga KLSH janë konsumimi veprave penale të falsifikimit dokumenteve dhe gjitha është bërë me qëllim paraqitjen e të dhënave të rreme për të fituar tenderat. Përfaqësuesit e Selis Blu i bën thirrje organeve të drejtësisë që të vendosin përpara ligjit zyrtarët e Partisë Socialiste, të cilët vjedhin taksat e qytetarëve.